Megjithatë, duket sikur e keni pranuar shumë qetësisht vendimin e Këshillit Drejtues të LDK-s për t'ju përjashtuar për të mos qenë më pjesë e aktiviteteve politike të LDK-s. Në duket mua apo edhe ju e prisni këtë vendim dhe nuk ishit bërë gati për ta kundërshtuar fort, sepse sigurisht ata mund tentojnë të përjashtojnë, por ju keni rezistuar edhe herë tjera. Nga dëshira e tyre për t'ju përjashtuar, për t'ju vendosur në fund të listës. Mirë, po nuk ka pasur asnjëherë vendim për përjashtim më parë. Është hera e parë në këto 30 vite të aktivitetit të lidhjes demokratike që merret një vendim për të përjashtuar dikë. Madje nuk ka pasur përjashtime as të aktivistëve të niveleve më të ulëta të vendimarrjes e lërë më përjashtim të një nën kryetarit të partisë. Kjo është e para. E dyta, jo, nuk e kam pritur një vendim të tillë, sepse është absurditet në vete. Dhe e treta, unë e kam kontestuar edhe bazën ligjore në përmjet të cilit kanë ardhur deri te ai vendim, por edhe kam kërkuar që së paku të ke një qasje minimale transparente me mua si subjekti përjashtimit në këtë rast, dhe kam kërkuar që të tregohet si kanë votuar në këtë rast antarët e Këshillit të Përgjithshëm, mirë po kur as një përgjigje minimale nuk e ka marrë nga ana Lidhjes Demokratike. Tashun kam shfrytzuar mjetet demokratike për ta kundërshtuar një vendim të tillë. Natyrisht që nuk jam prej njerëzve që mendoj që duhet të organizohen protesta apo gjëra të ngjashme për të kundërshtuar këtë vendim. E kanë marrë sipas tyre me shumicë, sepse unë akoma nuk i kam parë votat, është bërë në mënyrën online, pra nëpërmjet emailit, duke i fshehur të gjithë emrat e antarëve të Këshillit të Përgjithshëm, duke i fshirë që të gjitha ato emra edhe nga webfaqja zyrtare Lidhjes Demokratike, pra duke mos më dhënë më mua as atë të drejtën elementare që edhe ata që vendosen në giotin e kanë një farë mundësie para se t'ja shpallin vendimin përfundimtar për dënim me vdekje, i pyesin në qofë se kanë diçka për të thënë, një fjali. Mua as kjo mundësi nuk më është dhënë, as me shkrim në përmjet e-mailit, të flasë antarëve të Këshillit, as në përmjet njërave të tjera, që ta t'i shprej qëndrimet e mija, pse i kam bajt këto qëndrimet, të cilat e ke fundit nuk kanë qenë vetëm të mijat, kanë qenë gjithë LDK-s unanimisht, sepse të gjitha janë përkrahur, pa as një vot kundër në Këshillin e Përgjithshëm, në kohën kur ne ndërtonim programin, përcaktonim partnerët për koalicion, vendosëm kënde kemi kandidat për kryeministër e të tjera. Pra, natyrisht që unë nuk kam pritur një që shkojnë aq larg me një absurditet të tillë. Ky vendim ka bërë shtypjen që ka të bëjë me votën tuaj kundër qeverisë Hoti apo jo? Jo, ky vendim është mbi të gjitha kërcënim për secilin antar tjetër të Lidhjes Demokratike të Kosovës që do të guxonte të mendonte dhe ndryshe dhe të kundërshtonte vendimet që janë në dëm të qytetarëve. Zonja Osmani, në fakt ju pra, edhe pse unë nuk kam votuar kundër qeverisë, sepse nuk kam qenë fare prezent në ditën kur është votuar qeveria Hoti. Shumë kënd ju admiroj më shumë sepse nuk jeni një politikan që vetëm mendoni ndryshe, por edhe veproni sipas mendimit tuaj. Megjithatë, po nuk mjafton në Kosovën aktuale, ku shumica dërmuese e institucioneve, çdo pore e shtetit, është kapur nga njerëz që kanë lidhje të forta me krimin e korrupsionit, nuk mjafton vetëm të mendosh ndryshe. Nuk mjafton më ta ngritësh dorën në Këshillin e Përgjithshëm të LDK-s kundër një koalicioni me krimin e korrupsionin dhe pastaj kur ai koalicion ndodh, ti të hesh të shkinse asgjë s'ka ndodhur. Natyrisht që duhet të veprosh ndryshe. Un kam marr besimin e 206.000 qytetarëve të Republikës së Kosovës që të veprojnë ndryshe. Jo vetëm që ta shprehin një mendim brenda organeve dhe pastaj të hesh.